Faleminderit, Minister, shumë rëndësishme në fakt të qënurit në një takim të tillë dhe në këtë moment, sepse tashmë të gjitha ndryshimet ligjore që qeveria shqiptare ka miratuar dhe që janë në fuqi në mbrojtje të interesit publikut, por në radhë të parë në adresimin e problematikave të ndërtimeve pa leje apo shkeljet që vijnë nga subjekte të ndryshme të lejeve zhvillimore apo ndërtimore, duke filluar që nga investitorët dhe deri tek çdo subjekt i cili është i përfshirë në gjithë procesin e ndërtimit, tashmë është një paketë ligjore e cila ka hyrë në fuqi, është duke përcakton qartësisht përgjegjësitë e secilit nga rolet, nga subjektet dhe evidentimi i përgjegjësive të ndërtimeve, sidomos pas tërmetit të 26 nëntorit, na tregoi nevojën e ndryshimeve ligjore që për disiplinimin e ndërtimit, ashtu edhe për evidentimin administrativ dhe penal të përgjegjësive specifike të investitorëve, arkitektëve, kolauduzve, mbikëqyrësve dhe tjerë. Po gjithashtu tashmë kuadri ligjor është i plotësuar edhe me përgjegjësitë që ka policia e shtetit lidhur me parandalimin, zbulimin dhe hetimin në përputhje me legjislacionin në fuqi të veprave penale apo autorëve të dyshuar të kryerjes së tyre, si dhe koordinimin e punës me inspektoratet kompetente në fushën e ndërtimit, të kontrollit të mjedisit dhe territorit, por njëkohësisht dhe përmarrjen e sanksioneve administrative dhe sanksioneve të tjera. Që do të thotë, policia e shtetit është përgjegjëse si dhe ka kompetencat e nevojshme ligjore për të parandaluar ndërtimet pa leje, si dhe për të hetuar apo referuar në organin e ndjekjes penale çdo subjekt që ka kryer një ndërtim pa leje apo në shkelje të lejes zhvillimore dhe ndërtimore, si dhe ato subjekte të posaçme të cilat nuk kanë ushtruar përgjegjësitë ligjore gjatë ushtrimit, gjatë procesit të ndërtimeve dhe që kanë lejuar shkeljen e lejes së ndërtimit. Pasojat shumë të dëmshme të tërmetit na bën të kuptojmë gjithashtu, na bën që të kuptonim gjithashtu që çdo tolerim në cilësinë e ndërtimit apo në rregullshmërinë e tij përkthehej me jetë të humbura njërësisht dhe në pasojat të jashtëzakonshme ekonomike. Dhe një ndërtim i kryer pa leje, apo kur kryet në shkelje të lejes zhvillimore dhe ndërtimore, është një minë me sahat që mund sjell pasoja shumë të dëmshme në çdo moment. Dhe ky lloj ndërtimi nuk është as projektuar nga një ekspert, dhe as nuk është kontrolluar nga autoritetet shtetërore për sigurinë dhe përshtatshmërinë e tij, ashtu siç ka ndodhur në fakt. Prandaj roli që luan policia e shtetit edhe IKMT-ja, duke përfshirë këtu ashtu si dhe ministri Çuçi përmendi edhe organet inspektoratet e kontrollit pushtetit vendor, nuk lidhen vetëm me parandalimin e kryerjes ndërtimeve pa leje në funksion të ushtrimit efektiv të kontrollit mbi territorin, por lidhet më së pari me mbrojtjen e jetës dhe shëndetit të çdo qytetari shqiptar. Dhe për këtë arsye, roli policisë së shtetit në ushtrimin e kontrollit në territor me qëllim parandalimin e këtyre veprave penale, si dhe identifikimin dhe referimin e personave përgjegjës që kanë kryer këto vepra penale, duhet jetë instrumenti kryesor në përgjigjen ndaj këtij fenomeni. Policia e shtetit, por dhe IKMT-ja tashmë ka në dorë çdo instrument të nevojshëm ligjor për të përmbushur me devotshmëri detyrën. Duhet vetëm një vullnet i fortë për të shkuar deri në fund çdo lloj çështje dhe për të zbatuar me përpikmëri legjislacionin i cili është në fuqi, duke përfshirë si me sanksionet administrative, ashtu edhe me ato penale. Gjithashtu mund të them se nga gjithë ndryshimet ligjore që janë miratuar tashmë dhe janë në fuqi, si ato me karakter administrativ, por dhe ato me karakter penal, IKMT-ja ka instrumentat e posaçëm duke u vendosur në djeni edhe nga ata të cilët mund konsiderohen në përgjegjësi private apo të përfshirë në strukturat e kompanive të investuese në ndërtime të caktuara, por tashmë edhe me përgjegjësitë e reja që kemi përfshirë në ligjin për disiplinimin e ndërtimeve, çdo mbikëqyrës i cili ka si detyrë dhe si përgjegjësi kryesore për të kontrolluar dhe për të mbikëqyrur ndërtimin i cili edhe në rastet kur është me leje
nëse ndodh një shkelje e kësaj leje apo nuk zbatohet me përpikmëri, është i detyruar të informojë menjëherë IKMT-n apo inspektoratet vendore. Që do të thotë, gjithashtu IKMT-ja e ka të sankcionuar në ligj tek ligji për disiplinën e ndërtimeve, vendosin e sankcioneve penale dhe administrative të tilla me qëllim që t'i heqin çdo incentiv çdo subjekti për kryerjen e ndërtimeve pa leje. Me ndryshimet që janë kryer gjithashtu në kodin penal, cilat janë fuqi, u arrit që të rregullohet përcaktimi i qartë i përgjegjësive penale të subjekteve që janë të përfshira në procesin e ndërtimeve të objekteve që kanë vepruar në mënyrë abuzime apo në kundërshtim me rregullat teknike dhe përcaktimet ligjore në fuqi, por që njëkohësisht vendoset edhe një vepër e re penale për këto kategori subjektesh që dëmtojnë me dashje të gjitha ato parashikime apo përcaktime të lejes ndërtimore, duke specifikuar në mënyrë të detajuar sidomos rastet kur rrezikohet jeta dhe shëndeti i njerëzve. Po ashtu bashkarisht me ndryshimet në kodin penal dhe me realizimin e ndryshimeve në ligjin për disiplinimin e ndërtimeve dhe planifikimin e territorit, janë darë në mënyrë të qartë përgjegjësit gjatë procesit të ndërtimit për gjithë profesionistët që veprojnë në këtë sektor, si për projektusit, si për mbikëqyrësit, zbatusit e punimeve dhe kolaudusit. Një nga ndryshimet më të rëndësishme që janë kryer në ligjin për disiplinën e ndërtimeve është dhe vendosja e detyrimit të mbikëqyrësit të punimeve, si dhe zhvilluesit, që në çdo rast konstatojnë që ndërtimi po kryhet në kundërshtim me projektin e miratuar, është detyruar të urdhërojë pezullimin e punimeve dhe më pas të njoftojë inspektoratin përkatës, si atë vendor apo inspektoratin e mbrojtjes së territorit kombëtar. Ky lloj parashikimi do të garantojë që IKMT të marrë më shumë informacion mbi ndërtimet që kryhen në shkelje të lejes së ndërtimit në një fazë shumë të hershme dhe së bashku më pas me policinë e shtetit të kryejnë të gjithë përgjegjësitë e tyre ligjore lidhur me parandalimin dhe marrjen e masave për këto raste. Po ashtu në kuadrë procesit kontrollit të profesionistëve të licencuar në fushën e ndërtimit me ndryshimet e fundit ligjore, është garantuar që IKMT-ja mund paraqesë kërkesë edhe për fillimin e procedimit disiplinor ndaj projektuesve, mbikëqyrësve dhe zbatuesve të punimeve që kryejnë veprimtarinë e tyre në kundërshtim me ligjin, duke mbajtur në konsiderat të dy kategoritë e shkeljeve, si në rastin e ndërtimeve të palishme dhe rastin e ndërtimeve të cilat janë në shkelje të lejes zhvillimore apo ndërtimore. Nga ana tjetër, me ndryshimet që janë kryer në ligjin e planifikimit të territorit, janë forcuar sanksionet ndaj personave që kryejnë ndërtime pa leje, tashmë jo vetëm gjobat, por me propozim të IKMT-s, mund vendoset që një objekt i ndërtuar pa leje të konfiskohet për interes publik. Ashtu si që janë parashikuar dhe një sër masash të tjera shumë të forta, të cilat bëjnë të mundur që situatat të tilla të parandalohen në kohë. Çdo subjekt apo kompani që ndërton në kundërshtim me lejen zhvillimore dhe ndërtimore apo në pa leje, atëherë ky subjekt apo investitor përfshihet në një listë të zezë e cila parashikohet nga ligji për disiplinimin e ndërtimit dhe për 5 vjet ky subjekt nuk ka të drejtë të marrë asnjë lloj leje shfrytëzuese apo ndërtimore nga asnjë autoritet shtetëror, si qendror ashtu dhe vendor. Nga ana tjetër, çdo punonjës i ngarkuar me një funksion shtetëror ose në shërbim publik që vjen në dieni të një situate palishmërie për shkak të funksionit apo shërbimit, ashtu siç është në rastin konkret policia e shtetit, apo dhe vetë të gjitha inspektoratet që funksionojnë në territor, në rastet kur nuk merr masa apo nuk kërkon ndërprerjen e palishmërisë, padyshim kodi penal ka parashikuar një sanksion duke parashikuar atë si vepër penale me dënim deri në 3 vjet burg. Dhe ky besoj është një detyrim i gjithë funksionarëve dhe gjithë atyre që kanë një pozicion publik dhe kanë një detyrë për të ushtruar në interes të qytetarëve. Dhe besojmë që kuadri ligjor tashmë është i plotësuar dhe i lejon si policisë së shtetit dhe i IKMT-s të kontrollojnë efektivisht territorin, si dhe të marrin masat penale dhe administrative për çdo person që ndërton pa leje apo në shkelje të lejeve ndërtimore të miratuara nga autoritetet përkatëse. Dhe besojmë që vetëm zbatimi i ligjit nga
ana juaj, nga ana gjithë autoriteteve, pa kompromis, jo vetëm që do të ndëshkoj rastet e ndërtimeve pa leje, por nga ana tjetër do të parandaloj çdo lloj situate e cila mund të sjellë dëme jo vetëm në pasurinë e qytetarëve, por dhe në jetën dhe shëndetin e tyre. Faleminderit.